por kontratat një burimore, seancë kjo të cilën e kishin thirrur partitë opozitare. Për të marrë informacione më të detajuara, tani do të realizojmë një lidhje direkte me gazetarin Emir Abdurrahmani. Emir, përshëndetje, dhe cilat janë informacionet që ke rreth kësaj seance? Përshëndetje edhe për juve dhe për gjithë shikueset, ashtu si që dhe potencuat, Kuvendi i Kosovës, pra sot mban seancë të jashtë zakonshme, ku në rend dite, pra pika e parë dhe vetme e rendit e ditës, është shqyrtimi i propozim rezolutës për kontratat një burimore në tenderet e ndryshëm që janë rëndshkruar pra gjatë mandatit të kësaj qeverie, pra qeverisë Kurti që nga 2021. Kjo seancë është thirrur me kërkesë të partive opozitare dhe arsytimi tyre faktikisht në bërjen e kërkesës ka qenë se këto kontrata një burimore që janë bërë në tendere të ndryshëm kanë hapur rrugën themi për korrupsion dhe për parregullsi pra në nënshkrimin dhe në fitimin e tenderve nga kompanitë të ndryshme private me çrast edhe po e akuzojnë pra qeverin Kurti se ministrat e tyre pra se po nënshkruajnë kontrata me kompanitë të afërmëve të tyre apo të familjarëve. Gjithsesi seanca ka nisur ndonë se ishte para parë që të fillojnë nga ora 10, ka nisur tash nga themi 10:14 dhe në seancë nuk është një numër i madh i deputetëve, por janë mjaftueshëm sa për ta mbajtur pra një mbledhje të jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës. Gjithsesi gjatë kohës sa ne po qëndrojmë këtu, pati një faktikisht disa deklarime për media nga opozita kryesisht. Pra, ishte ndonëse për temë tjetër, ishte kryetari i LDK-s Lumir Abidxhiku, i cili pak më parë këtu para medjave u deklarua rreth takimit të djeshëm që kishte me të dërguarin e SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, si dhe në lidhje me urdhrin e kryeministit Kurtit drejt Agjencisë Kadastrale të Kosovës që tokat rreth manastirit të Deçanit pra t'i falen po këtij manastiri. Në deklarimin e tij Abidxhiku tha se ata janë pro që të respektohet vendimi i kushtetutës e që të respektohet ligje gjitha këto procedurat që janë pra me dhënjën e tokave të manastirit, si që parashe edhe kushtetuta, por si pas ti aj nuk është në regull dhe partia ti LDK-ja nuk është në regull me pompozitetin që i ka dhënë kryeministri Kurti gjatë kohës sa ishte në opozit pikrisht kësaj çështje dhe duke thënë se ata që e nënshkruajnë faktikisht këtë, po i bëjnë një tradhti vendit. Ai tha se kjo tregon për kauzat e rrejshme të cilat e ka mbajtur Kurtin dhe me anë të së cilave ka ardhur në pushtet. Ndërsa për takimin me Escobarin, Abdixhiku theksoi se ka qenë një takim frytëdhënës, ku kanë diskutuar vizionin e tyre të përbashkët e gjithë opozita me Escobarin pra për të ardhmen e Kosovës në lidhje me çështjet e ndryshme që preokupojnë vendin, siç janë dalimi i dinarit tashmë që Kosova ka marrë shumë kritika, krimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe në veçanti pra zbatimi i të rësishëm i marrëveshjes së arritur në Bruxelles dhe në Orë. Deklarime për këto dy çështje kishte pak më parë edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, i cili deklaroi se kjo që Kurti bëri me pronat për manastirin e Deçanit është një vendim shumë i gabuar, i pa drejt dhe vetëmi që favorizohet nga kjo pra janë manastiri i Deçanit atje do të thotë. Gjithashtu ai për takimin me Escobarin theksoi se ka qenë edhe kë tha se ka qenë pra një takim i mirë, shpresdhënës dhe në anë të së cilit presin që të vazhdojnë më tutje dhe presin që edhe kryeministri Kurti sipas tij pra të mbushet mend dhe të veprimet që i ndërmerë, sidomos në lidhje me serbët e Kosovës, pra ti bëj në koordinim me ndërkombëtarët me alatë strategjik e në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë detajet nga seanca e jashtëzakonshme e kuvendit dhe gjithë ajo që apo ndodh këtu në hollin e kuvendit, pak të nderi më tani. Për çdo gjë tjetër, ne do të lidhemi për të informuar prapë.